Dy vite më parë, Giorgio Riformato, piloti italian i cili do të fluturonte mbi plazhin e Divjakës nga Italia në një tentativë për të trafikuar drogë, dy vite më pas ai është rikthyer në Itali me pranga dhe me një dënim 12 vite, dënimi i cili rëndon mbi të dhe që është dhënë nga drejtësia shqiptare. Dy vite më parë, 10 maj 2014, Giorgio Riformato, piloti italian që do të fluturonte mbi plazhin e Divjakës nga Italia në një tentativë për të trafikuar drogë. Dy vite më pas, Riformato do të rikthehet në Itali, por këtë të hënë me pranga dhe me një dënim 12 vite që rëndon ndaj tij dënimi, i dhënë ky nga drejtësia shqiptare. Ishte kërkesa e 70 vjeçarit Riformato, drejtues gjykues shqiptar, për të transferuar dënimin e tij në brigjet italiane. Sipas Riformatos, ai ka qëndruar në burgjet shqiptare, ku kishte humbur kontaktet me familjarët nga pamundësia e tyre ekonomike për ta vizituar në Shqipëri. Kjo kërkesë është miratuar këtë të enjte nga Gjykata e Krimeve të Rënda dhe vendimi për transformimin e tij i ka kaluar Ministrisë së Drejtësisë. Me zbardhjen e këtij vendimi pritet që brenda muajit gusht, Giorgio Riformato të transferohet për të vuajtur dënimin në Itali, pasi ky vendim do të marrë formë të prerë për shkak se pëlqimin e ka dhënë dhe prokuroria, e cila si palë në proces mund të apelonte. Me pëlqimin e akuzës, ky vendim do të apelohet edhe pas 2 vitesh, kur Riformato erdhi për të trafikuar drogën, rikthehet në pranga sërish në vendlindjen e tij. Vetë Riformato nuk e pranoi asnjëherë akuzën për trafik droge, por paçka kësaj prokuroria mundi të vërtetojë me prova dhe fakte përfshirjen e tij në rrjetin ndërkombëtar të trafikut të drogës.